Një lojë me emra futbollistësh dhe duhet zgjedhësh. Cili është kriteri që ti zgjedh Visari nga shoqëria? E më kështu? Cili është Jo, më le ta shoqërueshëm? zgjedhë nga çfarë të Si e dojë. mendon Si, Visari, si okej. futbollista. Çka, s'po kuptoj, pak a shumë mas. Vedat Muriqi apo Amir Rahmani? Tash e kupton si ta bën pyetjen kjo. E keni Me ngushtu të dy, Visari? vallaj, s'po di. Det. E keni Vedat ngushtu? Ramoni. Vedat Ramoni, okej. Vedat Ramoni apo Mërgim Vojvoda? Vedat Mërgim Vojvoda, se rri ma shumë me top. Ta thamë në shoqnisi, po. Po dhe në bazë të Po, po, shoqënisë, po. me kë shoqërohesh më shumë, po Mërgim Vojvoda, Fisnik Asllani. Mërgim Vojvoda. më duket se Mërgimi fiton tash deri në fund. Mërgim se ma Vojvoda, shumë deri në Leon të. Abdullahu. U kry Mërgim Vojvoda, mos shko më Ti bëj mirë për Jo, këto si tjerë, du, i pastaj du në fund. krejt, po E Mërgimin ka e kam shok, rrin me Mërgimin edhe... Nga Mërgimi. Edhe okej. si mere kom, do me thonë, kështu që 6 vjet, 7 vjet. Kështu që me të si vlo. Okej, Milot Rashica, Lumbard Devolla. Dellova. Dellova. Dellova, po. Faleminderit. Nashta ma shumë ku kom kalu me Milotin. Po, Milotin. Milot Rashica, Valon Berisha. Milot Rashica. Valon Normal, edhe Berisha, Valoni, po Miloti. Valon Berisha, Dion Gallapeni. Po s'po di. Tash ma ndrove, s'unë e zgjedha Milot Rashica. Ma le Valonin apet. Pe zgjedha Dion Kallapenin, masi ma eri me më telefon. Okej. Visar, kush është futbollisti më fani në kombëtare? Vedati. Vedati. E mon atmosferën, ndoshta din kur me bu, kur më konë serioz, kur me mojt atmosferën, do me thonë, e rregullon pak atë atmosferën, do me thonë, Vedati me nesh. Po si nga ana kapitenit, për shembull, Vedat Muriqi apo Amir Rahmani? Dytë. Të dy, Po, ës? normal, është për momentin është Amiri, e bën punën shumë mirë, po edhe Vedati, do me